I will talk now about dream. I will do it in English and then I will translate. In Albanian language about the dream. Very short explanation. Something about the dreams. What I have learned about my experience about the dreaming state is something that I have realized is that we enter in many different timelines in the dream, and to understand that it's a little bit complicated for someone who is new in this journey and don't have so much experience in quantum field and so on and so on and so on. Okay, but I will give some explanation that some of you can have more understand about that if you are new in this process. So let me give some explanation now. Remember when you was a child, you was 10-year old, okay? You was 10-year old. Now, this moment, this life when you was 10-year old, this reality, this fragment is playing in another reality, in quantum field or in another dimension. Is playing. It doesn't die and is not disappear or not destroy. This timeline or this version when you was 10-year old, the child, is playing in another reality. It exists and is playing, is still playing, is still staying there. Okay? Now, that's the first one that you have to know. The second one, your future also, from this incarnation, when you are now 30 or 40, when you will be 60 or 61, 65, this future, this timeline is also playing in another reality, in another dimension. It exists there. Okay, there's a second one that you have to understand. The version of your young and the version of your old age is playing in another reality, in another dimension. Now, let's go a step further now. Your version from your reality in all incarnation, in all your past life, from another dimension, from another reality, they are playing also in another reality and in another dimension. They are playing, they are there, they are exist. Okay? If we go a step further. Now, if we go a step further now, in the future, also this fragment, this reality, this timeline is playing in another reality and another dimension, your future. Okay? So they are all there. And in space and in quantum field, time and distance don't exist. It's just there. It's just there. It doesn't exist in quantum field. That's why the sum of the people of the humans can see, they call Akashi record. They can see your past, they can see your future, they can see all the record. It's registered. It's a database in the quantum field. Okay? It's one computer, one chip, it is all there. You can see it. Okay? So now you are aware about this mechanism. Okay? Now, what's happened now in dreams? The dreams are real. The dreams are real because it's not different, because you are tapping in another reality and you are living in this reality. They are not different. It's just real. But you are experienced now, you are living now just in another reality, and you are not aware about another timelines, another version of yourself. You are not aware. What happened now in a dream state? The dream state is depend of your emotion stage when you are going to sleep. At that moment, at that night, your emotion state
if your emotion state is in fear, you will enter in that timeline where is fear, where is war, where is fight, where is crazy thing. You will enter in that timeline that you have lived before, or in the future, of any kind of thing. You will enter in that line, because the emotion stage when you just go to sleep, it was in that frequency, in that state, and you will enter in that timeline. It's so simple. If your emotion state is on high frequency, in love, in positive, in happy, joy, you will enter in that timeline in quantum field where you live like joy, happy, lucky, healthy. You will enter in that timeline and you will have a good dream. The same with bad dream. You will enter in that line where you have a bad dream. It's very simple. Okay? Because I have experienced that many times, and I ask my higher self, how is that, how is it, why I'm going there, why I'm going here, and he give me all that kind of explanation, and now I'm explaining it to you. So to make short is very simple, very short, don't make it complicated. You will enter in that timeline during the dream, depends of your emotion state where you are going to sleep. On the time that you are going to sleep, which kind of emotion you have, in that line you will tap in. It's very simple. Sometimes I enter some kind of timelines, for example, and something happened, then I go back, I wake up, I cannot sleep, I go back and I try to make it better. To make it better, because I thought, oh, I didn't do it good. I go back, I sleep, I go back, and then I do it better. Okay? But you will learn that during the time, doing your inner work, you will learn about that. But I don't want to go deeper now, because it will it will be many more complicated. But I just want to say something that for beginners about dream, that some explanation. To give some help, some guidance. So it depends of your emotion state where you are going to sleep. Now, also in the dream, we can create contract with another entity, negative entity, because we can manipulate it by them, and we can also be attacked from them during the dream state. Okay, and to correct that problem, we can protect. When we go to sleep, we can do some protection. For example, placing love and light water in each corner of the bed. In each corner of the bed where we sleep, or bed, we can place a glass love light water. The love light water, it will create an energy shield around the bed and around the area where you're sleeping, the bed, and it will protect like energy shield. If you surround around the bed with love and light glass water, so you will be protected during the sleep also, because it's also dangerous. You can also be attacked during the dream. Okay, now this is for protection during the dream, during the sleeping state in the dream. Now, to get if you don't want to experience the bad dreams, if you don't want to experience that, for example, you can change the emotion state where you go to sleep. On the moment that you go to sleep, you can change the emotion state from negative to positive by saying just the words, like for 5 minutes, saying the words thank you, love you, thank you, love you, thank you, love you, thank you, love you, for 5 minutes. You will change your emotion state and then sleep, and then you will not more experience bad dreams. Okay, or dreams that they are from your version in another timeline where it was negative. Okay,
it's not bad or good, but it's just a matter of timeline where you enter. If you don't want to experience that one, you can change your emotion state by doing for 5 minutes before you sleep, thank you, love you, thank you, love you, and you will change your emotion state and you will have a good dream. So you have also vivid dream. They say vivid dream if you hear about that, so you can predict something. Yes, it's possible, but I'm not gonna talk about here now. It's not complicated, it's not difficult, but it will be long video. It will be long video, and I just want to stop because it's not so important, and I don't want to put so much energy. It's nothing special, but just explain it a little bit because I want to translate also in Albanian language, and I don't want to make long that video. Okay. Tani, ëndrrat. Ëndrrat, një shpjegim të vogël për ëndrrat. Neve, po para se të filloj ke kryesorja ka ëndër, do të shpjegoj një diçka të vogël. Si funksionon kjo që të kesh një kuptim. Bazën, themelin që si funksionon. Tani, kur ke qenë ti 10 vjeç, ai realitet ose ajo sken, ose ai moment, ai vit i kohës 10 vjeç kur ti ke qenë, ti je tani e zem 30 vjeç. Ai moment 10 vjeç që ti ke jetu në këtë inkarnim, ai fragment, ai version, ai përlun, pra është duke jetu akoma në fushën kuantike. Në botën astrale, në fushën kuantike, ai po jeton, ai version i joti 10 vjeç kur ti ke qenë, po jeton akoma. Pra, e kalumja në këtë inkarnim që ishe, po jeton akoma, përlun akoma diku, në fushën kuantike. Nuk ka vdek, nuk është fshi. Ajo sken, ai version. Dakor? Pra, duhet ish ndjeni që version jo një kalum gjithë, diku në fushën, në botën tjetër, po vazhdon të jetoj akoma. E para. Dhe e dyta, ti 30 vjeç tani, kur të shkosh 65 vjeç, tani edhe ai version i ardhmes, 65 vjeç, është duke lujt në diku, është në një realitet tjetër, dimension tjetër, realitet tjetër, prap. Pra edhe e pasmja, edhe e ardhmja, është duke jetu në një realitet tjetër ose dimension tjetër. Pra në një version tjetër. Jo në këtë botë fizike që ti je, po në një version tjetër, pra në një realitet tjetër, dimension tjetër, është po jeton atje. Pra edhe e pasmja, edhe e ardhmja jetojnë atje. Nalt, po e bëj kështu me dorën për ngrej dorën që të kuptosh bota astrale, fusha astrale, dimensionet e tjera që ta kuptosh në këtë mënyrë. Pra, është duke jetu atje. Tani nuk ka atje ose këtu, po le ta shpjegojmë në këtë mënyrë, ta ndajmë pak që ta kuptosh, është duke jetu atje, ajo është aty, po le ta themi atje, Tani, masi kuptove këtë mekanizëm që në fushën kuantike nuk ka as pasme, as tardme. Nuk ekziston distanca, koha, e ardhme, e kalume, nuk është një komplet. Është një libër është një libër me 2000 faqe. Është një libër me 2000 faqe që në çdo kohë ti edhe mund të futesh ke ai libër që është 2000 faqe. Po prit se do vike kjo pjesë. Tani, masi kuptove këto mekanizmat, këtë mekanizëm që e pasmja dhe e ardhmja po jeton diku në një dimension tjetër, pra version jot, tani ç'a ndodh tani? Tani është edhe kjo tjetër, tani të shkojmë edhe një pjesë tjetër më thellë pak. Edhe inkarnimi jot në jetët e kaluara, të gjithë inkarnimi në jetët e kaluara, prap po jeton ose po lëviz, ajo sken, ajo përjetim është në një dimension tjetër.
në një realitet tjetër, është po jeton akoma. Pra në gjithë inkarnimet që ti ke bë, miliona inkarnime më para, po jeton në një realitet tjetër, është po ekziston atje, Edhe e ardhmja që ti do jetosh prap, një inkarnimin tjetër që do vi, është prap në një realitet tjetër, po jeton në një realitet tjetër, po jeton. Edhe kësaj i thënë edhe njerëzit që shohin Akashi rekord që arrin të futen ke Akashi, ke kompjuteri jo database-it, që arrin të futen, shohin të ardhmen, të pasmen, por shohin edhe të ardhmen. Varet ku do e projektojnë intensitetin dhe energjinë ose synimin, edhe mund ta shohin gjithë. Shohin të kalumen, por shohin edhe të ardhmen. Sepse atje nuk në fushën kuantike nuk ka distancë, kohë, pasme dhe të ardhme, është një komplet. Pra ti je një version, ti je multidimensional, një version që jeton në shumë realitete. Atje, këtu, atje. Flas për botë anën tjetër, dakord? Tani, masi je ndjeni për këtë funksion, që versionet e tuja, ku ke qenë 10 vjeç, ku do shkosh 65 vjeç, në inkarnimet e tjera, edhe në të ardhmen tate, edhe njëra tjetrën, versionet e tuja janë duke jetuar atje. Tani e bëj atje, ajo nuk është atje ose këtu, por le ta themi atje që ta kuptosh më mirë pak, ta thym ose ta ndajmë në këtë mënyrë pak që të kuptohet. Se kur them këtu, abitesh nuk e di dhe se kupton se ke për ta kuptuar. Prandaj po them atje, Tani, çfarë ndodh në ëndër? Kur bjen gjumti, ti futesh ke këto linjat e kohës. Në ëndrat, kur ti përjeton në ëndër, sepse futesh ke këto linja kohë, ke kjo linjë kohë këtu që ke qenë 10 vjeç, ose që ke qenë para 10 inkarnimeve, futesh këtu. Pastaj futesh edhe ke ardhmja. Varet tani gjendja emocionale e jotja, në çfarë gjendje emocionale ti je në atë moment kur ti bje në gjumë. Në qoftë se gjendja jote emocionale është negative dhe ke frika, atëherë ti të hysh ke ajo linjë kohe që ke përjetu ose jeton ose do jetosh në të ardhmen ose të kalumen, le ta themi, nuk ka të ardhmen të kalumen, por le ta themi në këtë mënyrë tani, të hysh ke ajo linjë kohe atje, linjë kohe në fushën kuantike që është që po lund, atje do hysh. Atje do shikosh. Sepse gjendja jote emocionale kur ishe që re në gjumë, ishe në atë vibrim edhe aty do futesh. Në qoftë se gjendja jote emocionale kur bjen gjumë është pozitive, atëherë ti do përjetosh, do hysh ka ajo linjë kohe që është pozitive, edhe të përjetosh skena pozitive, tani nuk janë skena, është realitet që ti ke jetu ose jeton ose do jetosh pozitiv. Edhe atë do shohësh, edhe thu, pash një ëndër kështu e kështu ashtu. Është sepse ti pe diçka që ose ke jetu më përpara ose do jetosh. Ose do ndodhi ose diçka e tillë. Janë linjat e kohës, janë realitetet versione tjera. Por është thjesht faza emocionale që ti ose gjendja emocionale që ti je në atë moment që bjen gjumë, atë ëndër të përjetosh. Kaq. Mos ta bëjmë shumë komplikuar, shumë e thjeshtë. Tani, çfarë mund të bëjmë tani? Që ta themi po gjej fjalë, ta ndreqim te punë, ta rregullojmë te punë. Që ta rregullojmë këtë punë tani, se po gjej fjalë shpejta pa u mat mirë, që ta rregullojmë këtë punë tani, që ti mos të hysh, që mos përjetosh ëndra të skena të tilla që nuk janë shumë të dëshirueshme për ty, që nuk dëshiron ti përjetosh për shembull, atëherë ne mund ndrojmë gjendjen emocionale para se të bim gjumë, duke thënë thank you, love you për 5 minuta. Ose faleminderit të dua, faleminderit të dua, faleminderit të dua. Për 5 minuta duke e përsërit këtë fjalë. Thank you, love you, thank you and love you, thank you and love you. Pra në këtë mënyrë ne ndryshojmë gjendjen emocionale tonë para se të bim gjumë, e kthejmë në pozitive dhe atë ëndër pozitive, atë linjë kohe do përjetojmë pozitive. Edhe do kënaqemi, kur çojmë mes do kënaqemi. Pam një ëndër të mirë. Dakor? Tani. Gjatë ëndrave ne edhe sulmohemi, edhe mund sulmohemi nga shumë faktorë, se s'do i hy thellë tani, edhe mund sulmohemi. Ose edhe mund të lidhim kontrata me entitete negative,
Edhe që të mbrojmë këte pjesë kur flejmë gjumë, që të bëjmë një mbrojtje kur flejmë gjumë, rreth e përqar krevatit, ke cepët e krevatit, çdo cep në krevatit, do vejmë një gotë me ujë të bekum. Gotë e mushme me ujë të bekuar. Sepse kur e rrethojmë krevatin me gotat e ujit të bekum, ne krijojmë një fushë aurike mbrojtëse rreth e përqar krevatit, komplet krevatit. Edhe kështu jemi të mbrojtur gjatë natës. Dakor? Pra dy gjëra, ndrojmë frekuencën, do e kthejmë pozitive që të përjetojmë ëndrat mira, dhe do mbrojmë krevatin duke vendosur gota rreth e përqark me ujë të bekuar me dritë dhe dashuri. Gota ujiti me ujë të bekuar me dritë dhe dashuri për mbrojtje. Se kështu krijohet një fushë aurike ke krevati jon, dakor? Kaq, shumë thjesht dhe janë edhe ca pjesë tjera, tani, pavarësisht se ne ti mund t'i thush këto fjalë faleminderit të dua, por prap ne nga që jemi në gjendjen e frikës, ne nga që jemi në statusin e frikës akoma, dhe këte nuk arrin për drejt të këtëm, se frika është shumë e thellë, kuptimi i frikës është shumë i thellë, nuk është se ke frikë se po të vjen një njeri me thik, nuk e kam fjalën në këtë mënyrë edhe ti u friksove. Këto janë reagime automatike të sistemit tonë që kalon mekanizmin e mbrojtjes, nuk e kam fjalën ke kjo lloj frike. Ke një frikë tjetër. Ke një frikë tjetër. Pra, edhe në qoftë se ne jemi në gjendjen e frikës, prap edhe në qoftë se i bëjmë këto, prap ka raste që gjatë ëndrave ne mund të përjetojmë shumë skema shumë të çuditshme ose fenomene nga më të ndryshmet, po çdo lloj fenomeni tjetër është sepse ne jemi në gjendjen e frikës, edhe që ta zgjidhim te problem, duhet çakrat e poshtme ti balancojmë edhe neutralizojmë duke i çuar dritë dhe dashuri çakrat e poshtme, sepse frika vjen nga çakrat e poshtme që nuk janë balans. Edhe automatikisht edhe në ëndra ne përjetojmë fenomene nga më të ndryshmet, sepse çakrat tona të poshtme nuk janë në balans. Edhe që ti balancojmë çakrat e poshtme, frikën, që të balancojmë edhe neutralizojmë frikën, është frika, ne duhet i transportojmë dritë dhe dashuri ke çakrat e poshtme duke e vënë veten tonë para dhe ke ajo çakrat e poshtme duke filluar vejmë një formë zemre, ke ajo çakër edhe e mushin me dritë dhe dashuri. Unë kam mësu si tani ju të përdorni projektimin e dritës dhe dashurisë, kështu që vendos një formë zemre edhe mushin me ngjyrë të kuqe rreth e përqar. Ke çdo çakër poshtë. Edhe kështu çakrat e poshtme arrin të neutralizohen, balancohen dhe aktivizohen. Dhe ne kalojmë edhe frikën. Sepse ne jemi në gjendjen e frikës, prandaj përjetojmë edhe shumë gjëra në ëndra. Dhe që ta përmirësojmë këtë, është punimi me çakrat e poshtme, duke i çuar, transportuar dritë dhe dashuri. Pra, duke vendosur një zemër ke çdo çakër, vej veten tate para këtu, shikoje çakrën me syrin e mendjes, vej një zemër edhe mushe atë çakrën, leje zemrën aty edhe mushe atë çakrën me dritë dhe dashuri, ose zemrën rreth e përqark, ose mren, mushe me dritë dhe dashuri, dhe ajo çakër e poshtme është mush me dritë dhe dashuri dhe leje zemrën aty, pastaj fillon me çakrën tjetër, me çakrën e gjithë çakrat e poshtme, mushi me dritë dhe dashuri. Bëj këtë proces vazhdimisht, mund të ketë më shumë nevojë, mund të zgjasë pak më shumë, mund të ketë më shumë se sa ke tjetri. Por ti do e bësh për aq kohë sa të jetë e nevojshme që mos përjetosh mos kesh më probleme me ëndrat, edhe të kalosh frikën. Ja, ky është edhe një sekret si kalohet frika, duke balancu çakrat e poshtme, duke transportuar dritë dhe dashuri. Faleminderit dhe mirupafshim.